Merastele dy vjetorit të miratimit të ligjit për shtetësi të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Instituti për Politika Publike zhvilloi një debat publik ku diskutuan të arriturat dhe sfidat e mbetura në zbatimin e ligjit drejt eliminimit të pashtetësisë në vend. Arben Fetaj, drejtori i institutit, tha se fushata shtetësia u karakterizua me një blokad disa mujore në kuvent dhe mobilizim të gjithëmbarshëm shoqëror për një kauz të drejtë. Kauza ishte e drejtë sepse synohej të jepej fund një diskriminimi flagrant që zgjati për 3 dekada kundër shqiptarëve të këtij vendi, por edhe kundër disa bashkësive më të vogla si që janë Romët, tha Fetaj. Po nga hyrja në fuqi të këtij ligji, natyrisht ne nuk kemi ndajtur. Kemi monitoruar në vazhdimësi zbatimin e ligjit përfshirë përmes bashkëpunimit me deputet në Kuvendin e Republikës, të cilët vazhdimisht kanë ngrit pyetje parlamentare drejtuar institucioneve, përfshirë gjithashtu përmes kërkesave për çasje në informata me karakter publik, të cilët ua kemi drejtu disa herë Ministrisë të Brendshme ndër tjera dhe Agjencisë për Siguri Nacionale, për pasi sa po funksionon ligji. Dhe si që dim, në vendin tonë, kur nuk janë problem ligjet per se, cilësia e ligjeve, problemi është gjithnjë të zbatimi, më konkretisht e mos zbatimi i ligjeve. Ilire Dauti, deputete nga Alianca për Shqiptarët, tha se aso kohe i kishin gjithë kundër, jo vetëm partitë politike maqedonase, po për fat të keq edhe partitë politike shqiptare, të cilat sipas saj nuk arrinin të kuptonin kauzën e sinqertë dhe të drejtë të tyren. Jemi qytetar të një shteti që në veçanti ka problem me implementimin e ligjeve, dhe kjo është e shprehur jo vetëm në raportet e avokatit të popullit, ma dje dhe në raportin e fundit, por edhe në raportet e shumë institucioneve tjera relevante, që implementimi i ligjeve mbetet një prej faktorve, një prej atyre elementeve që bën që ligjet edhe po të miratohen në kuvent më pas ka probleme serioze me implementimin e tyre. Suzana Saliu, zëvendës avokatit të popullit, tha se kjo çështje është mjaft problematike, sepse ka vite që flasim për këtë problematik, por akoma çështja nuk është zgjidhur. Ajo më tej theksoi se të shumtë janë persona që kërkojnë edhe braktisjen e shtetësisë maqedonase. A e dini sa vetë kërkojnë braktisjen e shtetësisë maqedonisë? Me qindra mira në vjet. Na kur i ndëgjum, ishte një shifër frapante që nuk doshin besojmë edhe nuk doshim të alarmojmë. Të nxjerrim në fakt se aq shumë qytetarë që jetojnë jashtë qytetarët tonë kërkojnë braktisjen e. Debatuesit thanë se implementimi i ligjit të shtetësisë në RMV nuk zhvillohet në mënyrë të suksesshme.